Këngëtari i njohur kosovar Yli Limani ka anuluar koncertin dy ditë më parë për shkak të një lajmi që në klub është vendosur një bombë. Përmes një postimi në llogarinë e tij në rrjetin social Instagram, ai ka treguar se klubi është detyruar që t'i nxjerrë jashtë të gjithë pjesëmarrësit sipasuaj një alarmi të rrem, që shkaktoi dhe anulimin e koncertit për festën e të gjithë shqiptarëve 28 nëntorin. Sot është festa më e madhe të gjithë shqiptarëve 28 nëntori, sot kemi pasur për të festuar bashkë. Pikërisht sot asnjë lajmërimi të rrem për ekskluziv eventi është anuluar, po ndihem shumë kesh për të gjithë ju që keni rezervuar dhe jeni bërgati për të dalë, e gjithë kjo për shkak të ligësisë së njerëzve që kush e di se si e shikojnë të përfitojnë nga veprimet të tjera, ka shkruar këngëtari.